disa gjëra, pra viste edhe tagrin, po ta themi kështu, të këtij autoritetit për kompanitë ndryshme, shpresoj që të ketë, shpresoj shumë që të ketë atë rezultatin që pritet. Sigurisht nuk kemi pasur provat mira, sepse paska se ndoshta kemi institucionet të cilat nuk janë dhe nuk preken nga Accesku, kemi pasur ca rrjedhe dhënash pra edhe në fund të 2023-shit, në dhjetor të 2023-shit nga një kompani e madhe private telekomunikacioni. Këta hakerat pretendojnë që kanë shkatruar gjithçka që ka të bëjë me censin. Unë shpresoj shumë që të mos jetë ashtu, por kjo do të shikohet. Prisim që të publikoheshin të dhënat e censit, me një uritime nuk janë publikuar, për shkak se kam qenë shumë i zënë në fund dhe ndoshta nuk e kam të saktë informacion. Hakerat nga krau i tyre thonin që ne do bëjmë namin gjatë qershorit, në vërtet nuk kanë bërë asgjë përveç kësaj të para dy ditëve. Është një lojë si Maca me Miun.